Përshëndetje, po takohemi sërish me lajmet orës 9 në RTK. Presidenti Vjosa Osmani ka udhëtuar për vizitë dy ditore në Bullgari me ftesë të homologut Rumen Radev. Përveç takimit me Radev, delegacioni i kryesuar nga Osmani do të marrë pjesë edhe në darkën zyrtare presidenciale të shtruar nga presidenti Bullgar. Në njoftimin për medje të zyres e presidentës, bëjt e ditur se Osmani, ndër të tjera, do takot edhe me kryetarin e parlamentit të Bulgaris, Veshdi Romanov, ndërsa në një ceremoni të veçantë të organizuar nga kryetarja e kryeqytetit Bulgar, presidentës Osmani do t'i dhurohet qelësi Sofjes. Ecim tutje edhe një sinjal pritet sot në mëngjes për liberalizimin e vizave. Ambasadorët e Bashkimit Evropian pritet ta votojnë propozimin e fundit të presidencës çeke që Kosova të lëviz pa viza jo më vonë se me 1 janar të vitit 2024. Ky votim ishte paraqitur të ndodhë javën e kaluar, por u hoq nga agjenda për shkak të situatës në veri. Ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian pritet që të mërkurën të votojnë në lidhje me propozimin e fundit të presidencës çeke, sipas të cilit liberalizimi i vizave për Kosovën hyn në fuqi kur sistemi ETIAS bëhet funksional e jo më vonë se më 1 janar të vitit 2024. Ky votim ishte paraqitur të ndodhë javën e kaluar, por u hoq nga agjenda për shkak të situatës në veri e në dritë të takimit të pasuksesshëm të liderëve që u mbajt më 21 nëntor. Sipas tekstit të cilin do ta votojnë ambasadorët, në periudhën deri në fillimin efektiv të liberalizimit të vizave, Kosova duhet të synoj lidhjen e marveshjeve të riadhësimit me shtetet me të cilat nuk ka aranjimet të tila, si dhe duhet të përmbush detyrimet e dala nga këto marveshje. Gjithashtu nga vendi do kërkohet që të përpiqet të harmonizoj mëtej politikën e saj të vizave me politikën e vizave të Bashkimit Evropian. Votimin e nivel të ambasadorve pritet të bëhet pa diskutime paraprake dhe në këtë mënyrë mundësohet vazhdimi procedurave relevante legislative që do qojnë deri te vendimi përfundimtar për heqjen e regjimit të vizave. Njëkohësisht, presidenca çeke në dokument rikujton rëndësinë që shtetet anëtare të Bashkimit Evropian i kushtojnë hyrjes efektive të funksionimit të ETIAS-it brenda afateve të përcaktuara dhe fton shtetet anëtare të vazhdojnë përpjekjet e tyre përgatitore për të siguruar respektimin e afateve të dakorduara. Ndryshe, në rast se sistemi ETIAS bëhet funksional në afatin e dakorduar, përkatësisht në nëntor të vitit 2023, atëherë njëkohësisht hynë në fuqi edhe liberalizimi i vizave për Kosovën. Në seancën e sotme të Kuvendit do të ketë interpelancë kryeministri Albin Kurti. Sipas njoftimit të Kuvendit, interpelanca e Kurtit e lidhet me çështjen e masave urgjente të qeverisë në raport me situatën e krijuar në vend. Kjo seancë do të ketë vetëm këtë pikë të rendit të ditës dhe do të nisë nga ora 11:30. Qeveria e Kosovës ka aprovuar kërkesën e Ministrisë së Financave për të ndarë 7 milion euro për zbatimin e pagesave të njëhershme dhe me nga 100 euro për punonjësit e ndërmarrjeve publike dhe për studentët. Po ashtu, këto mjete do të jenë edhe për zbatimin e masës për subvencionim të kredive investive. Ekzekutivi me pakon e fundit për përballje me inflacionin ka paraqitur ndarjen e shtesave direkte për punëtorët e sektorit publik me nga 50 euro nga muaj shtator të ndërmarjeve publike me 100 euro të njëhershme, si dhe për pensionistët dhe studentët nga 100 euro të njëhershme. Radio Televizioni Kosovës ka kërkuar që buxheti për vitin 2023 të jetë 16 milion euro, ashtu siç parashikohet në ligjin për RTK-n. Antarët e Komisionit për Medje i than bordit dhe menaxhmentit se do t'i shqyrtojnë propozimet. Në këtë takim, kryetari bordit dhe drejtori përgjithshëm i RTK-s than se janë bërë përmirësime të dukshme në përmbajtjen programore, por njëkohësisht teksuan se me buxhetin aktual prej 8.9 milion eurosh, transmetuesi publik nuk mund të mbijetojë. Edhe drejtori i përgjithshëm i IBU-s, Noel Karrën, u ka dërguar letër kryetarit të Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca dhe kryeministrit Albin Kurti. Ai rikujton se 8.9 milion euro buxhet vjetor për RTK-n janë të pamjaftueshme për funksionim.
Gjubleta shqiptare e lasht 4.000 vjet, tashmë është pasurie të gjithë njerëzimit pasi dje është pranuar nga UNESCO. Ndjekim deklarimin e Ministres Shqiptare të Kulturës, Elvar Margariti. Dashur miq, nga Kryeqendra e Marokut, Rabat, fondaj sot me ju një lajm shumë të mirë. Komiteti ndërqeveritar për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore jo materiale sapo miratoi në formë unanime shpalljen e gjubletës dhe diebërjes së saj si pjesë të listës së trashëgimisë kulturore jo materiale në mbrojtjen e UNESCO-s. Në Bukuresht, Rumanisë, janë mbledhur ministrat e jashtëm të vendeve të anëtare të NATO-s, ndërsa po marrin pjesë edhe vendet kandidate Suedia dhe Finlanda. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s ka akuzuar presidentin rus se po e shfrytëzon dimrin si armëlufte, ndërsa sekretari amerikan Blinken ka thënë se NATO-ja është më e bashkuar dhe më e fuqishme se asnjëherë më parë. Në Bukuresht të Rumanisë ka nisur samiti dytitor i NATO-s, ku përveç ministrave të jashtëm të vendeve anëtare, po marrin pjesë edhe ministrat e Suedisë dhe Finlandës që kanë aplikuar për antarësim në këtë aleancë. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një prononcim të përbashkët me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken e ka akuzuar presidentin rus Vladimir Putin se po e shfrytëzon dimrin si armë lufte në Ukrainë. And President Putin is now turning winter into a war or a weapon of aggression against the Ukrainian people. Ndërsa sekretari amerikan ka thënë se NATO-ja është më e fortë dhe më e bashkuar se asnjëherë më parë. NATO is stronger and more united than at any time I can remember and I've been doing this. Përkrahja për Ukrainën do të vazhdojë edhe në të ardhmen, ka thënë Blinken. Alianca Veri Atlantike në këtë takim do të diskuton për mënyrat se si ta përkrah ushtrinë ukrainase dhe si të ndihmoj civileve në kohën e ndërprerjeve të energjisë elektrike dhe mungesës së ngrohjes për shkak të sulmeve të Moskës në infrastrukturën energjetike të Ukrainës. Rusia ka pranuar se në Shënjestër ka infrastrukturën energjetike, por ka mohuar se qëllimisht po dëshiron të dëmtoj civilët. Ministrat e NATO-s do të përqendrohen në rritjen e ndihmës për Ukrainën sa i përket mbrojtjes kundërajrore dhe municionit. Gjithashtu, ministrat do të diskutojnë edhe për forma tjera të ndihmës si karburant, ndihma në ilaçe dhe pajisje mjekësore, mjete për dimër e ndihmë tjetër. Do që të lajmet e orës 9, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.